U zhvillua në qytetin e Gramshit konferenca 21 të veteranëve të rrethit. Objekti i konferencës ishte analiza e punës 2-vjeçare dhe detyrat e lënda nga konferenca vitit të kaluar, si dhe u zhvilluan zgjedhjet e kryesisë dhe kryetarit të ri të shoqatës së veteranëve të këtij rrethi. Në konferencë ishin të pranishëm veteranë të punës dhe të luftës nacional shlirimtare që jetojnë në këtë rreth të ri dhe të deleguar nga Komiteti i Veteranëve të Sharkut Elbasan. Në materialin e paraqitur nga Dimitër Shtembari, nën kryetari i Komitetit Kombëtar të Organizatës së Veteranëve të Gramshit, u theksua se organizata e veteranëve gjatë këtij viti ka zhvilluar një sër aktivitetesh duke përkujtuar të gjithë ngjarjet dhe datat historike. Janë bërë mjaft pranime të reja në organizatë dhe kanë gjetur zgjidhje problematikat financiare që janë hasur tek veteranët e familjet e tyre. Në konferencë pati edhe diskutime të tjera dhe në fund u zgjodh edhe kryetari i organizatës së veteranëve të rrethit.